Rikthimi i kontrollit ushtarak në Myanmar sulmi ndaj sistemit zgjedhor të Brazilit nga vetë presidenti i këtij vendi, vrasja e presidentit të Haitit dhe disa përpjekje grushti shteti në kontinentin e Afrikës janë vetëm disa nga shembujt e tronditjes së demokracisë në botë në vitin 2021 në sfondin e samitit virtual të demokracisë që do të organizohet nga presidenti amerikan Joe Biden me 9 dhe 10 dhjetor. This is an opportunity for leaders to discuss the challenges and opportunities. Kjo është një mundësi për udhëheqësit botëror që të diskutojnë sfidat dhe mundësitë me të cilat përballen qeveritë demokratike dhe se si ato mund të shërbejnë më mirë qytetarëve të tyre bazuar në shtyllat e samitit për forcimin e demokracisë, mbrojtjen nga autoritarizmi, luftimin e korrupsionit dhe respektimin e të drejtave të njeriut, tha zëdhënësja e shtëpisë së bardhë Jen Psaki. Samiti është pjesë e premtimit të fushatës së Zotit Biden për të forcuar demokracinë në mbar botën dhe në të do të marrin pjesë 110 vende. Mobilizimi, ndërgjegjësimi dhe rritja për qëndrimit kolektiv në këto çështje të rëndësishme të demokracisë kanë qenë tashmë hapa shumë të dobishëm që kanë ndërmarr administrata e Zotit Biden, thot Christopher Walker nga organizata National Endowment for Democracy. Xi Jinping dhe Vladimir Putin nuk janë ftuar në këtë samit. Ndërsa samiti nuk ka të bëjë në mënyrë të drejtpërdrejtë me bashkimin e botës kundër Rusisë dhe Kinës, ai ofron një mundësi për presidentin Biden që të mobilizojë vendet e botës kundër asaj që ai e sheh si ndikim autoritar në rritje të këtyre dy vendeve. Bashkimi i demokracive është në shumë mënyra një strategji për të krijuar një vijë ndarëse midis Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve të saj dhe Rusisë e Kinës. Samiti gjithashtu i detyron vendet pjesëmarrëse të vendosin se në cilën anë të kësaj vije ndarëse janë ato, duke i vënë shumë prej tyre në një pozitë të padëshiruar. Vendet si Korea e Jugut dhe Gjermania vërtet varen nga Kina për begatinë e tyre ekonomike, thot ekspertja Stacy Goddard nga kolegji Wellesley. Zëvendësministri i jashtëm kinez Leo Cheng tha se samiti do të dëmtojë solidaritetin global. Ai i ndon vendet në nivele të ndryshme hierarkie, i etiketon ato si demokratike ose jo demokratike dhe drejton gishtin nga sistemet demokratike të vendeve të tjera, tha ai. Gjatë samitit udhëheqësit do të inkurajohen të shpallin angazhimet e ndryshme për të forcuar demokracinë, por është e paqartë nëse këto do të kthehen në veprime. Megjithatë, sinjalizimi i vlerave demokratike amerikane është i rëndësishëm. Kjo është e rëndësishme sepse tregon një shkëputje mjaft domethënëse nga politika e administratës Trump. Unë mendoj se koncepti i vitit të veprimit që ka njoftuar administrata Biden do të jetë vërtet një provë për të parë nëse një vit më vonë ky angazhim do të funksionojë, thot Steven Feldstein nga organizata Carnegie Endowment for International Peace. Disa kanë vënë gjithashtu në pikpyetje të drejtën morale të Shteteve të Bashkuara për të organizuar samitin pas sulmit ndaj Kapitolit më 6 janar nga mbështetësit e ish presidentit Donald Trump që kërkonin të përmbysin rezultatin e zgjedhjeve të vitit të kaluar. Administrata e presidentit Biden thotë se pikërisht aftësia e Shteteve të Bashkuara për të pranuar se nuk janë të përsosura dhe për të përballur me këtë çështje në mënyrë transparente është një forcë unike për demokracitë që samiti synon të demonstrojë.